zonat malore të qarkut Shkodër tashmë kanë nisur rreshtet e borës dhe disa akse rrugore janë vështirësisht të kalueshme, por këto zona kanë edhe probleme të tjera. Ne jemi duke shkuar në drejtim të fshatit Lëpush, në zonën e Vermoshit Malcinë e Madhe, për të folur me banorët, por edhe për të parë se cila është situata dhe çfarë problemesh kanë në fakt ata. Kemi ardhur në qendër të fshatit Lëpush, në fakt jetesa për banorët këtu është shumë e vështirë për shkak kushteve atmosferike dhe borës e cila her pas here bllokon rrugën. Rruga është mëjt për forestrada, por me këto pajisje që ka nuk mohat as rruga. Duhet vetë dorë ose duhet thua që ma nuk ekziston njerëzim këtu për kodimin. Për probleme shëndetësore në realitet janë dy doktor mundohen, por ju e shihni vetë kur rruga është keq, kur s'ka makinë, kur lëvizet me rrezik, është shumë keq. Unë ne kam pas 12 turista, u bën pak e hon, shohim, shpresojmë. Që të vendu? Ata kanë për 48 orë. Duhet me pru më bërë pastruaset, mu vu me dashtë mu bo... Të vetmit që jetojnë tu janë ata pak banorë, sepse një pjesë me madhe janë kanë ikur drejt Shkodrës, apo edhe një pjesë tjetër kanë emigruar pikërisht, sepse kanë vështirë që tjetojnë tu. Në fakt në kushte normale, kjo zonë me pamje mjaft bukura natyrore, duhet të ishte e mbushur me turistë të huajt, cilët në fakt edhe e kërkojnë, por kjo nuk ndodh për shkak të vështirësive që sjell rruga dhe kushteve të jetesës që ka Lëpusha, por edhe zona e Vermoshit këtu në Malcinë e Madhe. Kjo rruga dhe kjo popullsi ashtu na largua rinin prej këtij vendit. Mu djali i mallëm ka ikë në Amerikë dhe i dyti nuk një gjenë me ne i këtu, se thot babë, thot nuk ka rrugë, qa me bon këtu, punën në Shkodër. Po mesim edhe pa fmi i këtu, dytyruh na dhe na me shku ma smive, për punë të rrugës, fa droma duhet me ardhë në kohë që ashtë. Nuk ka që i banë një makineri, jo se se ka prunë bashkija makineri, por aja makineri ku nuk rënë ditën e natën, nuk ka që a banë këto. Ka vite që më ka vdekë vajza prej pëndësitit, ajo kohë po vjenë prapë sët, për të zëtë me pas të i fmi të smurë, kërkojmë këti shtetë, këti po shtetë me pas rrugën, zonën edhe fshatin e kanë bratisë, do me thonë që sët 3 vjetë, përsi ka në ecë, këto nuk do të mesin asë një banorë. Disa për rrugëve dytësore këtu në fshatin Lëpush, në fakt janë të blokuara. Përshkuar në drejtim të bujtinave të cilat janë disa metra në poshtë, është në fakt e pa mundur, por edhe për banorët e zonës është e vështirë për të ecur në këmbë për shkak të trashësisë të borës. Erëm për një varrim për një mikun tonë, një shokun tonë, për një indjeri që ku më jetën, por kena gjiru pak spakut, kena gjiru 1.4 orë për ardhë me varros dhe me banë mirë në nërimin e ti ditën e funit. Unë në makinë teme jam sjell 3 herë rrumullak e në akullën borë, nuk e përbalova, e lash aty. Kena ulltu me mjete shumë të forta për me arritë orarin e varrimit. Sot bërë pastruse, nuk mundet sot bërë pastruse me pastru asë një gjoktu. Nuk ka forcë. Sot, duhet vinë në kohë dhe duhet kërë një fatëron fëqishme e mërzecave civile, që sot anë shumë vonë për këtë gjemë. I bëjmë thire strukturëve të bashkisë dhe organeve kompetente që janë për këta, që të vendë dorë në këtë vendë mrekulli, që edhe Zvicra i ka lakmi këtë vendë që kena na. Një pjesë e madhe e Lëpushës dhe e Vermoshit janë edhe paval telefonike. Ata kanë ndërtuar disa kulla private dhe në rastet kur duan të flasin në telefon, ndezin gjeneratorët. Aty me i gjenerator të emin privat, e maj kullën, edhe nezi 2 orë, 3 orë me gjenerator privat,
asat as kanë investua, kanë prunve që janë ten. Kërkesat nga turistët e huaj për shkuar në Lepush dhe Vermosh, dy zona që gjatë dimrit janë preferuara për petkun e bardhë të borës që mbulon ato fshatra, por jetesa në të skaj malor të Shqipëris ka një sakrificë të madhe nga ana e banorve, si shkak i mungesës së kushteve, qoftë për ata vetë, por edhe për turistët e huaj.